Pra, shkojnë barazim të ardhurat me shpenzime. Ok, shkojnë pa kuriozitetin, cila nga bashki do të marrë më shumë para? Nuk mendoj se ngjallën kuriozitet madh pra shkollës sa Tirana gjithmonë për shkak edhe të numrit lart popullsisë, për shkak edhe të zhvillimit ekonomik, pra kemi Tiranën këtu me 6 miliard lek, më shumë se sa 6 miliard lek buxhet për vitin 2025, ndërkohë që kemi Durrësin i cili gjithashtu ka një buxhet konsiderueshëm, pra renditet i dyti, bashkia e dytë për nivelin më të lartë të buxhetit, 2.3 miliard lek do të jetë buxheti për bashkinë Durrës, ndërkohë pash diçka shumë interesante tani. Kamza më shumë se Shkodra? Po, Kamza më shumë se Shkodra, sepse përveç faktit që tashmë është një bastion i qeverisë, por janë parashikuar një sër investimesh, janë disa investime qeveritare, pra qendrore, do të ketë edhe zyra të administratës publike, janë parashikuar aty, janë pjesë të relacionit projekt buxhetit, prandaj edhe si bashki ka më shumë, por gjithashtu është një ndër bashkitë që ka një nivel të lartë detyrimeve të prapambetura, prandaj edhe i jepet një dorë nga qeveria me qëllim që të shlyejë detyrimet e prapambetura. Pastaj vin Shkodra, Fieri është bashkia që ka buxhetin më të lartë, 1.5, pak më shumë, gati 1.6 miliard lek do të ketë Fieri në dispozicion, në rritje në raport me vitin aktual. Edhe Korça jo, kesh 1.1, Elbasani 1.3, kështu që... Por rritja më e fortë në fakt është regjistruar pikërisht në Elbasan dhe në Lushnjë. Lushnja historikisht nuk e ka kaluar kurrë nivelin e 1 miliard lekëve, madje ka qenë shifrat 700 milionë. Ka shkuar thuajse 1.1. Kështu që ka një rritje të konsiderueshme edhe aty. Tani, e kundërta, kush përfiton më pak, kush merr më pak? Po si pas edhe formulës, në bazë numrit popullsisë, janë ato bashkitë cilët kanë më pak banor, pushtetësi. Bashkitë më të vogla? Bashkia Juglindore, për shkak të reformës administrative 2015-ës, që në fakt ishte ish komun, dhe u kthyen në bashki, do të ketë edhe buxhetin më të vogël, me 108.5 milion lek, ndërkohë që gjithashtu kemi edhe Këlcyra për shkak të numrit popullsisë, që 94 milion lek, Konispoli në jug të vendit gjithashtu 167 milion lek, ndërko Delvina, Memalia, Finiq, Libohov, Dropull dhe Fusharzin bashki e cila në fakt për te ndasis politike është, në fakt ka një rritje të buxhetit në raport me vitin aktualet të 2024. Dakord, kjo është besoj vetëm një diskutimi pare, solën vetëm në sensin e shifrave, sepse do të diskutohet gjëre gjatë se ku do të shkojnë parat, ku do të investohet, cilat janë projektet e parashikuara nga qeveria për vitin e arshëm, kështu që besoj me kaq mbyllëm grafikat për sot. Apo po, kemi dhe një grafik të vëllit? Buxhetit, do të jenë komisionet parlamentare që do të diskutojmë pas. Në nëntor, diskutimi më pas zhvendoset në parlament dhe më pas nis diskutimi dhe për bashkit. Miratim në parim, shqyrtim në parim dhe më pas dekretimi presidentit që të hynë fushi. Kemi edhe 2 muaj diskutime për buxhetin, faleminderit shumë, Mario.